Thot do mësojmë se si mund të vjelim hurma. Hurma të cilat janë shumë lartë në për tek, do ndjekim një metod. Metoda është me shkop. E merë shkopin, i bën qarje, një qarje këtu, për degët që i kanë shkëm të trasha, futen këtu. Për degët që i kanë në të holla, futet këtu. Në me thënë, e fut degën këtu, i e bën krëp, edhe këputet dega. Ja, në këtu ai forme. E fut ti këtu, e fut këtu. Ja, kjo është e gjërë për shumë, hopë këti nga nga tjetërëm. Orë, fja ku është e gjërë. Bismillah. E fut këtu, dhe e shty deri në fund. Dersa kapet kjo këtu. Kur kapet kjo këtu, unë jap një këshu. Hop, ja ku e kam. Zere se kjo këtu është hurma. Edhe e ullë poshtë, e kap me kujdes. Edhe e marë hurma. Tani, shifni shëmbullin konkret. Hajde, bismillah. Ja për i vema saj hurme, sa tje se i kemi maf. Hajde, bismillah. Ja, kjo është, e do të maf kjo. A një unë kësaj, e fu zeri në fund shkopin. Opa, bismillah. Bismillah. Qërë kjo, shkiti me shumë fort. Nesë, marrë një titër. Hajë marrë një këta. Edhe të bëj video, edhe të... Bismillah. Ash. Opa. Mërë armi. Ja ku e demonstruan faktin. Ja. Dhe është hurma e fushkrujës. Shko si ka nga është fyrë. Hop, është tjerë këtu. Unë e marë të padën të uarë.